firma e një firmë tjetër tupi e deputetit Basha, i cili padit në prokurinë e tij dhe Tedi Rams kolektit e vet. Nuk ka akt më të padinj, mos hyr të tive shumë cilësor të tjerë, se nuk ka lezet, nuk është po cilësor. E peng bash për karriget, ka kufin vetëm qilin. I ka marrë të gjithë karriget në zyrën e ti, se si mjafton karriget e vetë. Bye bye. Të kanë deportuar në brëndësit të Selis Blu, ku ka pasur gjithashtu edhe një deklarat nga lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha, duke e quajtur pikërisht të rithemelimin e Partisë Demokratike të datës 11 dhjetor, si diçka jashtëzakonshme, shumë e rëndësishme. Ai tha se nuk do të takohet sot me zotin Basha dhe ndërkohë do të mbajnë sot një mbledhje ku vendimet e së cilës do të bëhen publike dhe transparente për mediat, ndërsa gjithashtu do të kemi në këto moment gazetarin Ermal Rizaj, i cili ka ndjekur të gjitha këto zhvillime të sotmet.